Mërgimtar shpirtë brengosur, më njanuar, me qërpikët shpesh spikatur nga lotët, me fytyrën e vreshtë suar, të vringëlin nga kastu hia. Je si një kanarin e gjorë, dhe se jeton në natyrë ti, do apo zdo, argëton me forcë duke thurur melodi. Vetëm ti ditë shëndje në shpirtin e trazuar, të vlon gjaku apo të shmpiksur. Sa andrat janë shuar mërgimtar, si zjarri kur e zëshiu krejt papritur. Mërgimtar, shpirt andralosur, që këndon si kanarin pastin. Çfarë përmban teksti këngës tënde? E kuptoj dhe unë, si ti, është tamshin.